Dita e sotme është shumë e veçantë për Ermiona Lekbellon, ish banorja Big Brother VIP Albania, ndihet krenare për arritjen e vajzës së saj Elise, së cila sapo është diplomuar. Ajo ka ndarë disa foto nga momenti I rëndësishëm. Shumë krenare për Elisën, shkruan ndër të tjera Ermiona krah fotove të publikuara në Instagram, ku shihet vajza e saj me diplomën në duar. Ermiona ka treguar edhe brenda shtëpisë Big Brother se ka një lidhje të fortë me vajzën e saj, të cilën e mbështet në çdo hap.